Përtiran shkurt fare. Shkurt më duhet, dhe mua se jo, përtiran shkurt për, sepse edhe shikusit e kanë haruar ndoshta. Marrveshja e 2002-shit, marrveshja e 2002-shit, patjetër që faktori brendshëm PD-ja bënte protesta sepse aty në ato zgjedhje u mor kutia dhe iku me vrap. Ish ministri i brendshëm. Mori kutinë në burele dhe iku në ufshe. Përveç asaj, ndërkombëtarët fenomeni i Dushkut. Fenomeni fenomen i Dushkut pa tjetër deputet. Dushku kaloi. Raundin e dytë. Dushku miratua, s'ishte problem. Problemi që ndodhi ishte që raporti ose bes në ndërkombëtarët than troç, ju PS-ja ka marrë mazhorancën për të qeverisur, po jo mazhorancën për të zgjedhur presidentin. Sepse presidenti në anë donde të bëj president. Donde 84 vota. Prandaj ato vaj bën Dushkun edhe matan Dushkut më shumë abuzime. U bë gjykata kushtetuese jepte mandatet. Po, jepte mandatet. Jepte mandatet në zo mandat 5 minuta. Dhe ata ndryrën. Dhe thanë jo, deri këtu jo. Prandaj bën dhe u detyruan pastaj nën hoqi dorë nga ëndra presidenciale dhe u bë politik, pati reagim të fortë. Ku e kemi reagimin e fortë ndërkombëtar sot? Reagimi i fortë ndërkombëtar thotë se digjet kariga dhun. Ç'është kjo? Do të flasim edhe për atë në pjesën e parë, dyta, tani ti kthehemi kësaj të Sandrit. Ne flasim këtu në kushte laboratorike. Ne flasim këtu në ngrenjë qytetare. Ne jemi ne bim dakord këtu që këtu pastrojmë para. Pastrojmë para. Po para shumë, jo para të shqiptarëve, para të botës. Dhe shumë janë kulla ndërtimet. Ne kemi rrogën mesatare sa e ngriti ai 900 euro e çojnë në shtet, po do ta pjestoj, do ta kompensosh me privatin që e ka më të ulët. Kjo është absurdi tjetër. Ne jetojmë në një absurd kështu ekonomik, në një fluskë ekonomike të paparë që kur të plasi ajo, ne zotim ku të vemi dhe ne flasim këtu për politikë dhe për partitë Demokraci Partie. Tani në fjalë tu krimi, jo, po thosh që është e përmbysur. Po të lutem, po pjesa është zor ta kuptosh. Po të lutem jo, se është më thjesht, do ta kuptosh kur ta them unë. Në mes të Tiranës kemi krim, kemi pastrim parash. Dhe ai pastrim parash ushqen ekonominë e vendit, 50% minimumi ka qenë, tani është rritur. Ai ushqen jetën politike, ai kërkon demokraci, ai ushqen jetën sociale njerëzit, ai ushqen media, ai ushqen të gjitha bizneset, ai thotë dua demokraci unë të puro, të pastër, jo se mos të ketë demokraci, jo se po bëju shaka, po ku e shikosh shënjestrën ku e vë? Tu shi mjesë rrash që do bjen, këtu është 600 euro, dhe me thënë, a e ka për 900, me 6 të lutëm, jo të lutëm. 700. Betohem, ja anë shumë. Mimi, të lutëm të mbarë. Të lutëm është arma e vetme që lufton atë që thu ti. Shumë, do të luftosh. Se s'ka armë tjetër që ta luftosh. Po, pastrimin e parave që do të plasi fluska aty, do të luftosh duke kërkuar ato që kërkon. Po si, po të lutëm, ase është ajo, shiko, shumë e thjesht ajo, më që thua ti. Nuk ka. Ha dhe bëje pra edhe shifë rezultatin. Po të the vetëm këtë, Sonja, dhe mbaroj. Me 800 euro, me 800.000 lek, tu se bie euro, njërë 800 euro është bërë me lek. Për këtë vetë duhem bërë një dhem emision e pa fund. Si ka mundësi? Si ka mundësi? Këtu euro është një me një, është më pak. Mos më devjo të lukë. Po jo, po është të po kjo është problemi. Ne mërëmi me gjyra tjera, si duhet protestë e 7 tora, asë gjithë dojët. Do bëjnë një gjirë, do blokojnë rrugët. Ajo është një ngjarje në horizont të afërt. Dakord. Ajo është një ngjarje pa djegur dhe me djegur, çka kuptimi ka si karikë. Do ta marrësh. 800 euro paga mesatare. 800.000 lek paga mesatare. Metri katror është mesatarisht 2000 euro. Ka vajtur. Në unazën e vogël e ke 2000 euro, jashtë unazës është 1500 euro. Si ndodh? Si ndodh? Kush i blen? Kush i ndërton, kush i blen? Ska. Kjo është ka lidhje me protestën e shtatëtorit. Duhet këtë lidhje me protestën e shtatëtorit. Tjetër kjo, po pse nuk kemi kjo, për këtë duhet protestonim ne. Për këto gjëra. Po kjo ka lidhje se ky krim. Ata s'përmendën dot të protestosh. Po jo më i thon, pse? Kush i thon? Ka thënë këto krimi ka kapur, do me thënë, të thash, pjesë të jetës Shqipërisë, shtylla, biznes, politik, media, ekonomi, gjitha. Është i shoqëri e kapur. Ke parti protest që bëjnë në vëndet e narkoshtetet në Amerikën e Jugut? Ku ka protesta? Shka protesta atje?